Mendoj fundit që lidhen me situatën në lindjen e mesme, unë kam në lidhje të drejt për drejt për një bizet, ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Selam Hajrizi. Zotë Hajrizi, përshëndetje, mirë se vini në A2CNN. Përshëndetje, Bruna, gjithë mirë përnësin. Me se duke dreratat bëjnë gjithmonë e më të ashpra edhe me radikale, po t'i referojmi citimit të fundit të liderit suprem të Iranit, Ayatollah Ali Khamenei, teksa thotë se është legjitime rebelimi që ne lufta pra, ose më sakt raketat balistike të Iranit dhe Izraelit, duke u bërë thirrje të gjithë botës arabe që të rebelojnë kundër Izraelit. Kjo nënkupton që mund ketë një tjetër përshkallëzim të situatës, një zgjerim të konfliktit? Po, absolutisht po. Mendoj se zgjerimi i konfliktit vetëm është çështje momenti, ende Izraeli nuk është kundër përgjigjur sulmit të 22 tetorit, ku raketat balistike, rreth 200 raketa balistike, edhe pse nuk kishin asnjë efekt ato raketa. Të gjitha ishin interceptuar nga mbrojtja izraelite dhe me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mirë po, Ali Khamenei normal që një ditë të pramte zgjedh një fjalim të tillë, arrogant, brutal, kundër botës izraelite, sepse Irani është një aleat i madh i Hezbollahs. Natyrisht e dim që dhe Hezbollah ka humbur liderin suprem, Hassan Nasrallah, një ndër liderët që ishte të jetë i afërt me regjimin e Iranit, dhe po ashtu gjatë këto momente që po flasim, ka shumë lider tjerë, rrëth 250 njerës të Hezbollahs, të cilët kanë vdekur në bombardimet e fundit të ushtrisë izraelite. Po, është bënë shënjestër dhe lider i ri i Hezbollah? Po, absolutisht, dhe lider i ri flitet që ka vdekur, ande nuk e dim është e vërtet apo jo. Mirë po, për derisa Izraeli është duke u rimbrojtur qysh nga 7 tetori vitit kaluar 2023. Si duket kjo taktike re e Izraelit, zoti Hajrizi, pra që të eliminoj liderët e organizatës? E nisi me liderin e Hamas, pas të Hezbollah, dhe tani liderin e ri që u vendosë u caktua e mërua vetëm pak ditë më parë. Absolutisht, kjo është strategia e Izraelit dhe shërbimit sekret Mossadit, në krye me David Barnea, drejtorin e Mossadit, i cili ka vendosur së bashku me kryeministrin Netanyahu të eliminojnë të gjithë liderët e Hezbollahs, sepse për Izraelin Hezbollah është një organizatë terroriste, jo vetëm për Izraelin, por edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe për Bashkimin Evropian. Hezbollah ka kryer vrarje të masive gjatë këtyre 30 viteve si organizatë terroriste. Zoti Nasrallah ka pasur gjak në duart e tij, shumë civil janë vrarë në shumë regjime të ndryshme. Kur ka qenë masakra me fundit e kryer nga Nasrallah? Nasrallah është i akuzuar që edhe gjatë luftës në Siri në vitin 2012, në periudën kur Siria ishte e bombarduar, që ka ndihmuar regjimin e diktatorit Bashar al-Assad për të eliminuar mira civil në Raqqa e tjera. Po në Europë, a ka kryer Hezbollah ndonjë sulm terrorist, zoti Hajrizi, megjithëse dhe Bashkimi Evropian e ka cilësuar të tillë? Po, edhe Bashkimi Evropian ka qenë, nuk e di mende, nuk ka lajme të tilla se a është Hezbollah për gjegjes për ndonjë sulm në Bashkimin Evropian, por atentate gjatë viteve 2010-2015 ka pasur. Mirë po, ato atentate janë organizuar nga organizata tjera terroriste si Al-Qaida, jo nga Hezbollah. Mirë po, për Izraelin eliminimi Nasrallah ishte një gjë prioritare, do të thotë në randin e parë, sepse ai qysh nga 8 tetori 2023 kishte sulmuar Izraelin më një herë pas sulmit të 7 tetorit, do të thotë kishte paskan gjitur aleatit të Hamasit në sulmet me raketa ndaj Izraelit qysh me 8 tetor, dhe shumë civil ishin vrarë dhe shumë civil ishin
larguar nga shtëpitë e tyre nga 8 tetori 2023. Armiku numër 1 i Izraelit dhe i Shteteve të Bashkuara ishte Hasan Nasrallah dhe ekipi i tij. Por në këto deklarata të Ali Khamenei, Ayatollah Khamenit, janë po ashtu të jetë folse, sepse jo vetëm Nasrallah ka vdekur në sulmin e 28 shtatorit tashmë në bombardimin e fundit në jug të Libanit, por edhe generali i tij iranian, Abbas Nusfatan, generali iranian i cili kishte shkuar në Beirut për ta lajmëruar, për ta paralajmëruar Nasrallah se do ta vrasin. Dhe ai kishte gjetur vdekjen bashkë me zotin Nasrallah atë ditë në Beirut. Kështu që jemi në një konflikt global ku interesat strategjike në lindjen e mesme janë të jetë globale për Izraelin, për fqinët e tij dhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe disa aleat të tjerë. Ndër analizat e shumëta që i bëjnë kësaj lufte, disa prej tyre cilësojnë ata asimetrike. Po. Qëndron kjo si pas jush, zoti Ajrizi, po të kemi parasysh dhe numrin shumë të madh deri në mijëra të civilëve në Gaza? Absolutisht, numri i civilëve në Gaza është i padiskutueshëm, sidomos ndaj sulmeve të fundit. Mirë po, në Gaza fatkeqësisht gjendet Hamasi. Hamasi është një organizat terroriste e cila ende mban në duart rreth 125 izraelit e europiane kombe të tjera. Nuk e dim ende fatin e këtyre pengjeve se a janë gjallë apo jo. Por raporti është shumë i lartë. Po. Do me thënë është një raport në disproporcion. Numri pengjeve me viktimat e vrarë në Gaza. Në viktimat e vrarë në Gaza. Kemi një numër rreth 41.000, disa flasin për 70.000 e më shumë, nuk e di sakt se kush ka të drejtë në këtë aspekt. Numri i fundeve natyrisht i organizatave jo qeveritare flitet për 41.000 viktima. Natyrisht se në Gaza është duke ndodhur një tragjedi. Të gjithë jemi të vetëdijshëm për një gjë të tillë dhe kjo është po ashtu forma brutale nganjëherë qeverisë izraelite në krye me Benjamin Netanyahu dhe liderat tjerë afër tij, të gjithë të djallës ekstreme që ti përgjigjen botës arabe dhe sipas doktrinës izraelite ne jemi duke u vetë mbrojtur nga terroristët si Hamasi dhe Hezbollah. Por tashmë është në luftë dhe po ashtu dhe Irani i Ayatollah Ali Khamenit. Ndërkaq, referuar dhe materialit, Reuters ka zbuluar disa e-maile konfidenciale nga Pentagoni, ku ndër të tjera thuhet se Izraeli ka shkelur ligjet ndërkombëtare. A mund të ketë kjo ndonjë çarje mes tyre, apo marrëdhënia mes dy vendeve, Izrael, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është e pathyeshme? Besoj që është e pathyeshme marrëdhënia mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit, janë dy aleat historik, qysh nga krijimi i Shtetit të Izraelit pas luftës së dytë botërore, qysh nga viti 48, kur Izraeli kishte krijuar shtetin nga kombet e bashkuara. Mirë po, natyrisht se Pentagoni dhe e kam cekur edhe në disa emisione të tjera, me vdekjen e Nasrallah atë ditë, kur kryeministri Netanyahu ishte në avion për të ardhur në New York tek kombet e bashkuara, nuk kishin në dieni as prezidenti Biden, as sekretari Blinken për një gjë të tillë. Do të thotë, këtë ndoshta pak e ka hutuar dhe e ka dëshpruar administratën Biden se kryeministri Netanyahu dhe ekipi i tij nuk e kishin lajmëruar si prezidentin Biden, si sekretarin Blinken se do ta sulmojnë Nasrallah të pramtën e kaluar. Ndoshta, mirë po, natyrisht se marrëdhëniet SHBA Izrael
mbesin të palëkundshme dhe miku aliati i pari i Izraelit në këtë luftë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për ata nga njëherë pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës Izraeli nuk mund të edhe pse nuk i kanë mbështetur të paktën qoftë ndërhyrje në Gaza apo edhe ndërhyrjen toksore, mosymin toksore në Liban. Po, ka pasur incidente diplomatike, sidomos presidenti Biden, i cili nuk ka qenë i kënaqur shumë herë me sjelljet e kryeministrit Netanyahu, sidomos numri i shumë të civilëve në Gaza të vdekur, për rezultate ndoshta jo konkrete, edhe jo aq të mira, të kamasi apo të klirimi i pengjeve, sepse mos të harrojmë se në Izrael, në Tel Aviv, shoqëria civile, një opinioni publik është me të vërtet në ankthin e pengjeve dhe lirimit sa më të shpejt të tyre dhe fundit të luftës. Natyrisht të gjithë dëshirojnë eliminimin e Hezbollahs dhe eliminimin e Hamasit, mirë po ajo nuk do tjetë e letë, sepse Hezbollah ka një ushtri shumë të fuqishme, edhe pse me vdekjen e sekretarit përgjithshëm të tyre apo liderit Nasrallah dhe shumë generalëve të tjerë apo njerëzve të tjerë afër tij, Hezbollah është tetë dëmtuar në këtë moment që flasim. Nëse edhe njeriu i cili ta zëvendësonte zotin Nasrallah ka vdekur, atëherë do të jetë edhe më dëmtuar. Mirë po, Hezbollah mbetet tetë armatosur nga Irani shiit. Mos harrojmë Bruna se është edhe një rezolut e cila nuk është folur në Kombet e Bashkuara, një rezolut që daton e vitit 2006, një rezolut e Kombeve të Bashkuara 17701, këtë e përdorin, që Liban ta ketë një protektorat dhe Hezbollah të mos armatosët qysh nga 2006, sepse Libani dhe Izraeli kishin nisur luftën e parë në vitin 2006. Dhe në atë kohë po ashtu ishte bërë një atentat ndaj Hasan Nasrallah. Mirë, po Hasan Nasrallah kishte shpëtuar atentatin të vitit 2006. Dhe Hezbollah po më thoni e ka shkelur këtë rezolut me armatosin që ka bërë? Absolutisht. Hezbollah ka shkelur rezolutën dhe asnjëherë nuk është miratuar rezoluta e Kombeve të Bashkuara. Dhe që është pak më e çuditshme se sekretari i përgjithshëm aktual i Kombeve të Bashkuara, zoti Antoni Guterres, vazhdon të jetë më shumë kritik ndaj Izraelit se sa ndaj vendeve arabe dhe Hezbollahs. Kombet e Bashkuara nuk e kanë aplikuar, edhe pse në Kombet e Bashkuara kemi shumë rezoluta të cilat nuk miratohen dhe fatkeqësisht Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara nga njëherë është shumë i zbeht dhe shumë i dobësuar dhe keq i përfaqësuar. Ne në Ballkan e dimë më shumë këtë se sa ndoshta në lindjen e mesme. Mirë po, rezoluta 17701 e vitit 2006 është shkelur nga Hezbollah dhe Hezbollah ka vazhduar të jetë financuar nga Irani, i Ajatollah Khamenit dhe nga Hamasi i Gazës, do të thotë nga organizatat tjera, dhe nga Jemeni po ashtu, ku aktualisht ka luftime, po ashtu dhe bombardime në Jemen. Zoti Ajrizi, ju falenderoj shumë për këtë intervistë që zhvilluam së bashku lidhur me situatën në lindjen e mesme. Ishte kënaqësi, Bruna, gjithmonë. Faleminderit.